Ylli botror Will Smith ka treguar se e ka lexuar Kuranin në tërsi dhe e ka përshkruar librin e shenjt të qartë si kristali. Më pëlqeu thjeshtësia, Kurani është kaq i qartë, është kristal i qartë, është e vështirë ta keq kuptosh, tha Smith, duke shtuar se ai e lexoi Kuranin në Ramazanin e kaluar. Fryma e tij ishte kaq e bukur dhe e qartë, shtoi ai gjatë një podcasti me NBC. Smith tha se ka lexuar librat e shenjtë të dy besimeve të tjera abrahamike, judaizmit dhe krishterimit, shtoi se ishte i befasuar se sa të ndërlidhura ishin tre shkrimet e shenjta, Kurani, Tora dhe Bibla. U habita se si është si e njëjta histori nga Tora përmes Biblës dhe në Kuran. Unë kur nuk e kuptova plotësisht Abrahamin si baba dhe më pas ndarjen me Isakun dhe Ismailin, dhe ishte bukur të mësoja përfundimin e këtij kuptimi, tha Smith. Aktori i famshëm i cili ndodhet për një vizit në Arabinë Saudite, shprehu gjithashtu dashurinë e tij për vendin e lindjes së mesme.